Ato që ka ndodhur me ne. Para është ishte hezitimi e Enverit. Enveri kishte dilemën e vet. Nuk mundet Enveri se Hrushovi e akuzoi Jeshitur për pesë aspra tek imperializmi në atë kohë. Dhe Enveri nuk mund t'i jepte ushqim akuzës Hrushovit duke u orientuar nga perëndimi. Por kryesoria ishte në atë kohë që Enveri nuk ishte i përgatitur që të bënte këtë ndryshim cilësor në orientimin e Shqipërisë, që të kalonte nga lindja në perëndim. Enveri në fund fundit nuk ishte Tito. U fol se mund të bëjë një model i dytë Tito. Qofse do ta bënte, se shansi erdhi. Perëndimi ishte gati në rast se ai do t'i jepte shenjë që donte të ikte. Por vetë Enveri ishte i papërgatitur. E para sepse ai kishte atë kufizim ideologjik që nuk mund ta shikonte Shqipërinë e asaj kohe të orientuar në perëndim dhe gjeti formulën e aleancës me Kinën. Nuk ishte zgjidhje tjetër. Prandaj u afrua me Kinën, sepse Kina i premtoi dy gjëra. I premtoi në radhë të parë zvendësimin e ndihmave ekonomike sovjetike, me ndihma kineze të cilat erdhën dhe më shumë se qepnin sovjetikët, dhe e dyta e ndihmoi në çështjet e sigurisë. E armatosi, e riarmatosi, e modernizoi. Pra, dhe Enveri përkohësisht u ndje i kënaqur për momentin.